Një telefonate bërë në salën operative të policisë së kryeqytetit për një bomb prapa bashkisë së Tiranës, ka vënë sot në alarm policinë. Mësohet se telefonata është bërë nga një gabim telefonike në rrugën ku njoftohej si një sasi eksplozivi, ishte vendosur në një prej makinave të parkuara në zonën mes bashkisë së Tiranës dhe xhamisë, që ndodhen në qendër të kryeqytetit. Ekspertët anti-eksploziv kanë kontrolluar me imtësi të gjitha automjetet që gjendeshin në parking, të cilat janë të punonjësve të bashkisë së Tiranës. Fillimisht u përdorën qend anti-eksploziv dhe më pas të gjitha mjetet u kontrolluan me lup në pjesën e poshtme të tyre. Një nga masat paraprake që u mor ishte dhe heqja e valve të telefonave celular në qendër të kryeqytetit për shkak të ndonjë shpërthimi të mundshëm me anë të thirrjeve telefonike. Por alarmi për një shpërthim të mundshëm duket se nuk i ka ndikuar besimtarët e shumë të xhamisë në kryerjen e ritit të së premtes. Pas kontrolleve të imtësishme rezultoi se alarmi për bombë ishte fals, ndërkohë që burime nga policia bëjnë me dije se është identifikuar dhe personi që ka bërë telefonatën.